Mirë se erdhët edhe sot në shërbesën online të Qendrës Kristiane Durrës. Është kaq gëzim që mund të mbledhemi së bashku online duke adhuruar Perëndin bashkë edhe duke dëgjuar një mesazh inkurajues nga fjala e Perëndis. Siç e dini, këto kohë kemi qenë duke folur për sërnin që jemi të lidhur, edhe ka qenë shumë bekim të mund të mësojmë si të jemi të lidhur me Zotin, si mund të jemi të lidhur me njëri tjetrin dhe si mund të jemi të lidhur me jo besimtarë. Dhe ku ka më mirë se në këtë kohë ne mund të qëndrojmë të lidhur me Zotin, me njëri tjetrin edhe me jo besimtarët. Ku ka më mirë se të marrim një inkurajim nga fjala e Zotit, që na jep zemrën jo vetëm ne, por na ndihmon që t'japim zemrën njëri tjetrit dhe njerëzve që ne na rrethon. Përpara se ta adhurojmë Zotin, dua që t'ju inkurajoj nga fjala e Perëndis, nga një varg, në fakt janë tre vargje, tek Habakuku, kapitulli 3, vargjet 17 deri në 19. Dhe thuhet: "Ndonë se fiku nuk do lulëzoj, dhe nuk do të ketë asnjë frytë të harditur. Ndonë se punimi i ulirit do t'jesh gënyes, dhe arat nuk do t'japin më ushqim. Ndonë se kopeti do zhduket nga vafa, dhe nuk do t'ketë më qenë stalla. Unë do t'ngazëllohem te Zoti, dhe do t'gëzohem te Perëndia e shpëtimit tim. Zoti, Zoti është forca ime. Ai do t'i bëj këmbët e mia si ato të drerve, dhe do të bëj të ecin mbi lartësitë e mia." Në fakt, në vargun e parë përmendë 6 kushte të pafavorshme, por në vargun e dytë autori i librit zgjedh që të ngazëllohet tek Zoti. Dhe në vargun e tretë na thuhet që arsyeja pse mos zihet dhe në kushtet e pafavorshme gëzohet te Zoti është për shkak se ai është forca ime. Dhe ndoshta ne sot mund të jemi në kushtet pafavorshme, ndoshta disa prej nesh mund të ketë munguar puna, disa të tjerë nuk e di se çfarë do ndodhi nesër, disa mund të jenë me frikë apo me pasiguri, por le të zgjidhim sot ashtu sikur se Habakuku të themi: "Unë do të gëzohem në Zotin, sepse ai është forca ime." Që le të lutemi bashkë. Perëndishni, faleminderit o Zot për këtë mëngjes. Faleminderit që edhe sot o Zot, ne mund të zgjedhim të gëzohemi në ty, edhe sot o Perëndi, ne mund të zgjedhim të ngazëllohemi në ty për shkak se ti je forca jonë. Dhe ne e themi sot o Zot, që ti je forca jonë, ti je shpëtimtari ynë. Ti je ai që meriton të adhurohesh dhe të lavdërohesh. Dhe ndërsa adhurojmë në emrin tënd sot, lejo që ti do të bekohesh. Lejo që ne o Zot do t'i hapim sy drejt teje, do të shikojmë vetëm ty o Zot, edhe nuk do të shikojmë rrethanat tona për qartë. Në emrin e Jezusit u lutem dhe falenderoj. Amen. Le të adhurojmë Perëndin së bashku dhe le të kujtojmë që Zoti është forca jonë. Dhe në kopë plotin, bjetot të dhe.
bashkë për gjithmonë. Për gjithmonë kjo sen më do të thonë. Haleluja, Zot, faleminderit që ti je gjithmonë me ne, Zot. Faleminderit, Zot, që ti je për jetë për ndi besnik, Zot. Haleluja, Zot. Letë këndoj bashkë, ti më dhe më shumë se u prisja, Zot. Shumë se u prisja, ti më ke bekuar son. Një dit në shtupine sotin, është më mirë se një mi dit në këtë bot. Këndojmë qitë pashtë ti më dhe sot. Ti më dhe më shumë se u prisja, ti më ke bekuar son. Një dit në shtupine sotin, është më mirë se një mi dit. Ka shumë se duhe që të dhuroj. Ti, Zot, drejtoj e të time. Dua, ti, Zot, të më drejtoj. Ka shumë, më ke bekuar. Ka shumë se duhe që të dhuroj. Ti, Zot, drejtoj e të time. Dua, ti, Zot, të më drejtoj. Se u prisja, ti më ke bekuar son. Një dit në shtupine sotin, është më mirë se një mi dit në këtë botë. Ti më dhe më shumë se u prisja, ti më ke bekuar son. Një dit në shtupine sotin, është më mirë se një mi dit në këtë botë. Që të dhuroj. Ti, Zot, drejtoj e të time. Dua, ti, Zot, të më drejtoj. Ka shumë, më ke bekuar. Ka shumë, se duhe që të dhuroj. Ti, Zot, drejtoj e të time. Dua, ti, Zot, të më drejtoj. Dua, ti, Zot, të më drejtoj. Zot, vetëm ty të dua. Zot, vetëm ty të dua. Zot, vetëm ty të dua. Zot, Zot, vetëm ty të dua. Ka shumë, më ke bekuar. Ka shumë, se duhe që të dhuroj. Ti, Zot, drejtoj e të time. Dua, ti, Zot, të më drejtoj. Dua, ti, Zot, të më drejtoj. Dua.
shkruar Ti Zotë më drejtosh. Haleluja, Zotë dua, Zotë, që ti më drejtosh në çdo hap, Zotë. Zotë im ke dhënë kaq shumë, Zotë, sa që e vetme gjë që mund bëj, Zotë, është lavdroj ty. Ti jap lavdi jemi tënd, Zotë. Haleluja, Zotë. Miq, mirëmëngjesit gjithëve, jam shumë i lumtur që sot lidhemi bashkë sërish në këtë mesazh inkurajimi nga fjala e Zotit përmes kishës Qendra Kristiane e Durrësit. Është bekim që të mbledhemi bashkë çdo të diel në mëngjes. Për shkak se Zoti na ka thënë fakt gjithëve në fjalën e Zotit, mos hiqni dorë nga të mbledhurit bashkë. Në fakt, nëse shikojmë kohrat që po jetojmë, jemi duke jetuar në kohë po ashtu të veçanta, por dhe sfiduese. Por unë doja vërtet që ta përqendrojmë vëmendjen tonë te kohët e veçanta, në vend që ta përqendrojmë vëmendjen tonë te kohët sfiduese. Patjetër ka shumë gjëra që na sfidojnë, por le të mos harrojmë që ka plot arsye për të adhuruar Zotin. Ka plot arsye për të qëndruar bashkë, të lidhur me njëri tjetrin, të lidhur me Perëndin, të lidhur me njerëzit e tjerë që nuk e njohin Zotin. Fakt, javën e kaluar kemi përfunduar një seri mesazhe që ka qenë vërtet inkurajim për jetën time, besoj dhe për jetën tonë miq, për shkak se kemi folur për të qëndruarit të lidhur me Perëndin. Sa të rëndësishme janë marrëdhëniet në jetën tonë dhe kemi folur për tre marrëdhënie kryesore që Perëndia na ka ftuar të gjithëve ne që të qëndrojmë të lidhur dhe të investojmë në këto tre marrëdhënie. Marrëdhënia e parë ishte qëndrimi të lidhur me Perëndin, që është jetike për shpirtin tonë, edhe nuk mund bëjmë dot tjetër pa këtë marrëdhënie. E dyta ishte qëndrimi të lidhur me njëri tjetrin, pra me familjen e besimit, brenda kishës dhe me kisha tjera me patjetër. Edhe marrëdhënia e tretë që Perëndia na ka nxitur është të qëndrojmë të lidhur me ata që nuk e njohin Zotin, dhe kemi folur javën e kaluar. Por është e nevojshme që sot në inkurajimin e sotëm të mendojmë pra në praktike të mesazheve që kemi pas javët e kaluara. Pra, si të jem praktik, si të lidhem praktikisht me ata që nuk e njohin Zotin si Zotë Shpëtimtar. Sot fakt do të flasim një me mesazhin inkurajues patjetër nga fjala e Perëndit, por do ta ndajmë në dy pjesë inkurajimin e sotëm. Pjesën e parë do të flasim për pasionin për të korrat. Pra do t'i kthejmë sy tek njerëz që jetuan përpara nesh, edhe se si than ato në një pjesë në një stint jetës tyre, se si e deklaruan me Zot lart pasionin e tyre. Pastaj në pjesën e dytë të mesazhit sot do flasim për anën praktike se si të lidhemi me njerëzit e tjerë. Dhe ju inkurajoj që t'i kushtojmë vëmendje të dy pjesëve të mesazhit sot, edhe që në shtëpi mund t'i lexoni dhe pasazhet që mund të citojmë bashkë, edhe që mund të kemi mundësi të meditojmë pastaj mbi ato çfarë kemi qenë duke folur. Leoni, ju lutem që t'ju bëj një pyetje si fillim. A keni patur mundësinë të shkoni në një art të madhe gruri, edhe në atë stinën kur ajo ka marrë një pamje të florind, pra ka marrë një ngjyrë ari, edhe është gati për korrje. Nëse nuk e ke pas privilegjin që të shosh një pamje prallore siç është kjo e arës grurit që është gati për korrje, ju lutem, le të ndjekim bashkë një video të shkurtër, edhe le ta lejojmë frymën e shenjtë që të ndryjë jetën tonë me qëllim që të ndez pasionin për të korrën e madhe që është rreth e qark nesh dhe kudo që ka njerëz që se njohin Zotin. Le të shohim bashkë videon, ju lutem. Kjo pamje, në fakt, që jemi duke parë të kjo video, është një pamje që i vënë në punë të gjithë fermerët kur e shohin këtë pamje që ne jemi duke parë. Këtë pamje që ne jemi duke parë, në fakt, ven në veçanti, ven në punë fermerët që kanë pasion për punën e tyre. Kjo pamje ndez pasionin brenda çdo fermeri dhe e bën fermerin që të arroj të gjitha lotët që mund të ketë derdh apo mundin e ti gjatë kohës kur kishte punuar tokën, gjatë kohës kur kishte hedhur farën, kur ishte duke u kujdesur për farën. Pra, gjatë kësaj kohe, stine, e cila është stina e korrjes, fermeri mendon vetëm për korrjen, edhe arron lodhjen edhe mundin që kishte lënë në të kaluarën. Edhe unë dua t'ju inkurajoj miq sot, që të mendojmë bashkë për të korrën e madhe që është
për para nesh. Është një video frymëzuese, në fakt, thjesht duke parë se si është ara në ngjyrë florind, por teksa flasim për pasionin për të korrat, më lejoni ju lutem, shkurtimisht, të ndaj me ju nga vjen fjala pasion, nga rënjën e saj e ka nga latinishtja, e cila do të thot, pra pasion, nga latinishtja do të thot, të sakrifikosh për. Edhe mund vendosesh pasaj pasionin tënd mbrapa. Pra të sakrifikosh për diçka. Kjo është rënja e fjalës pasion. Pasion është një forcë që digjet brenda një personi, duke sikur vlon brenda një personi dhe ve personin që ka pasion për diçka, e ve në lëvizje, nuk e mban dot në një vend. Le të mendojmë bashkë për ato pasionet tona, për dëshirat tona të zjarta që kemi për të bërë apo për të marrë me diçka. Fakt, kur ne mendojmë për pasionet tona, duke sikur na pushton një forcë e madhe dhe na shtyn që dhe na ve në lëvizje, që të afrohemi më afër drejt përmbushjes apo drejt arritjeve të qëllimit ton në lidhje me pasionin që mund të kemi. Në fakt, pasioni, tha dikush, e bën një person nga natyror, e bën një person dinamik, pra e vjen në lëvizje, edhe e shtyn që të mendoj për te asaj që mendoj njerëzit e zakonshëm. Për sa kohë jemi me Zotin, ne duhet të lejojmë Perëndin të ndaj pasionin e tij me ne. Fakt, pasioni Perëndis, zemra Perëndis, Perëndia sakrifikoi për botën, duke dhënë birin e tij. Pra pasioni për botën, për ata që ishim të humbur, për ne që ishim të humbur dikur. Zoti solli Jezusin si Zot e Shpëtimtar, duke sakrifikuar për. Pra pasioni, dashuria e Perëndis ishte plot pasion për ne që nuk e njinim Zotin si Zot e Shpëtimtar. Dhe unë dua sot që ne të përqafojmë edhe të kapim me pasion zemrën e Perëndis që është plot pasion për ata që nuk e njohin Zotin si Zot e Shpëtimtar. Sot në këtë pjesë parë do të përmendim tre njerëz të ndryshëm që jetuan përpara nesh, që i cili është Jeremia, apostulli Pjetër dhe apostulli Paul. Pra, Jeremia tek Jeremia 20 vargu 9 tek apostulli Pjetër dhe edhe Gjoni po ashtu tek Veprat e Apostullëve 4 vargu 20, vargu 18 deri në vargu 20 dhe tek Galatasit 2 vargu 20 do të flasim për Paulin. Qëllimi i kësaj pjese të parë është që të inkurajohemi, të nxitemi bashkë, të sfidohemi në një farë mënyrë me qëllim që të njohim pasionin, dëshirën e zjarrit Zotit për ata miliarda njerëz që ende nuk e kanë marrë vendimin për të pranuar Jezusin si Zot dhe Shpëtimtarin e tyre brenda zemrës tyre. Fakt, Perëndia po kërkon për burra dhe gra që të zhyten tek thirrja, tek misioni, tek shërbesa, tek ajo dëshirë e madhe e Zotit që ka që gjithë njerëzit vinë në njohjen e lajmit të mirë. Në fakt, unë jam i bindur që Perëndia po kërkon dhe për të rinj, për të reja, për burra edhe gra që e përdorin forcën e tyre për të investuar atje ku ka vlerë për jetëshme, që është bësh planin dhe vullnetin e Zotit këtu në tokë. Çfarë thot Bibla në fakt për pasionin? Le të shkojmë bashkë tek personi i parë që do të marrim si shembull sot, i cili është Jeremia. Kur mendojmë për Jeremia, në fakt pasioni, kur mendojmë për Jeremia, pasioni është një dëshirë e zjarrt që vjen nga Perëndia dhe nuk mund shuhet. Edhe le ta lexojmë bashkë tek Jeremia 20 vargu 9. Aty thuhet: "Atëherë unë thash, nuk do ta përmend më emrin e Zotit, pra nuk do të flas më për Perëndin, por thot Jeremia, fjala e tij ishte në zemrën time si një zjarr flakërues, i mbyllur në kockat e mia, përpiqesha ta përmbaja, por nuk mundesha." Pra, imagjino pak sa thellë ishte zhyt fjala e Zotit, ishte kthyer në pasion tek Jeremia, sa që vlonte si zjarr, edhe nuk mund ta mbante gojën e profetit mbyllur dhe kur rrethanat ishin kundër tij. Le të mendojmë bashkë për rrethanat tona. Apo jo, kemi plot rrethana që po përpiqen të na vrasin ëndrat, na mbyllin gojën apo jo të na bëjnë që të mendojmë se jemi dështak në mes të një bote të trazuar, por jo. Jo, miq, ka një lajm shpresë. Ne duhet ta thellojmë veten tonë, duhet ta rënjosim fjalën e Zotit në njohjen e fjalës Perëndis, në njohjen e Perëndis përmes shkrimeve, me qëllim që në kohën e stuis, fjala e Perëndis na mbajë në zgjuar dhe gjithmonë duke folur për lajmin ton të mirë, për lajmin e jetës tonë me njerëzit e tjerë.
Personi dytë që do të marrim si shembull ishte Pietri, patjetër dhe Gjoni, sepse janë bashkë të përfshirë në histori. Edhe në fakt, kur mendojmë për pasionin tek ta dy burra, mendojmë që pasioni është fuqia që e bën guximin ton dinamik, e bën shpërthyes kudo, na bën që të kemi guxim ndryshe nga njerëzit e tjerë, edhe në rrethana që janë kundër nesh. Le të shkojmë bashkë te Veprat e Apostullëve 4:18 deri në vargun 20. Aty thuhet: dhe i thirrën dhe i dhanë urdhër që të mos flasin fare dhe të mos mësojnë fare në emrin e Jezus Krishtit. Por Pietri dhe Gjoni, duke u përgjigjur, i than atyre: gjykoni ju, nëse është e drejtë përpara Perëndisë t'u bindemi më shumë njerëzve se sa Perëndisë, pra më shumë juve se sa Perëndisë, sepse ne nuk mund të mos flasim për atë që kemi parë dhe kemi dëgjuar. Pra pasioni nuk u shua dhe kur rrethanat ishin kundër tyre dhe kur kërcënimet ishin kundër tyre. Prandaj të dashur miq që po na dëgjoni, ju lutem lejoni pasionin për Zotin, lejoni pasionin për fjalën e Perëndisë, lejoni pasionin për shërbesën, pra që kemi ndaj njëri tjetrit, lejoni pasionin e Perëndisë për të humburit që të na drejtojë dhe të na mbajë fort, të qëndrojmë zgjuar sidomos në situata ku janë kundër nesh, që përpiqen të na mbyllin gojën. Sfundmi, letë më ndojmë bashkë për apostullin Paul. Kur më ndojmë për apostullin Paul, kuptoj që pasioni është të kryzosh mishin për tjetuar me besim. Paulit të Galatasi 2 vargu 20 thuet: Unë u kryzova bashkë me Krishtin dhe nuk roj më unë, por Krishti ron mua. Dhe ajo jetë që jetoj tani në mish e jetoj me anë besimit në birin e Perëndisë që më deshi dhe dha veten e tij për mua. Në fakt, atë që unë do të doja që të bëjmë në këtë mëngjes është që të identifikohemi me këta burra që ne përmendëm sot, që i besuan Perëndisë përpara nesh, edhe jetuan një jetë plot ndikim, pse ishte një jetë e drejtuar nga pasioni i tyre për të korrat që Perëndia i kishte hapur syt për të parë të korrat që janë në një ngjyrë të florit gati për përkorje. Kjo është stina e korrës, në fakt, korrat janë gati, njerëzit janë më shumë në nevojë për Zotin këtë kohë më shumë se kur, pse nevoja e tyre frymërore tani ka filluar domthonjë që të ketë impakt edhe tek emocionet e tyre. Pra, ka më shumë njerëz të dëshpëruar këtë kohë, më shumë njerëz të frikësuar këtë kohë se kur më përpara. Sytë e mi kur nuk kanë parë kaq shumë njerëz që janë në nevojë për Zotin këtë kohë. Nuk i kanë parë kur më përpara. Besoni, prandaj ne kemi një lajm shpresë. Ne kemi një pasion brenda shpirtit ton, një pasion për t'i arritur njerëzit për Perëndin. Ti njohim njerëzit me Zotin dhe ti të tregojmë që Perëndia i do me dashuritë përjetshme. Të ndajmë ne historinë e jetës tonë me ata që nuk e njohin Zotin. Në fakt, çfarë tha Jezusi? Jezusi tha që fushat janë gati, e korra është gati, pra fushat janë gati, edhe nëse i mbyllim sytë bashkë për një moment dhe mendojmë për lagjen tonë, mendojmë për komunitetin rreth e qark nesh, mendojmë për familjen tonë ose për qytetin, për kombin shqiptar, për Ballkanin, sa shumë njerëz e njohim që nuk e njohin Zotin, ose sa krishterë ka rreth e qark nesh, edhe sa mund të jetë numri i qytetit tonë që nuk e njeh Zotin. Besoj që do të jetë i madh, besoni, më i madh se sa atyre që e njohin Zotin. Prandaj kjo tregon që fusha është gati. Nëse i kthem sy të bashkë tek Gjoni 4 vargu 35, edhe lexojmë faktin që Jezusi i tha njerëzve që ngrini syt lart dhe shikoni fusha, tashmë ato zbardhojnë për korrje. Në fakt, Jezusi tha një deklaratë tjetër, ai tha që e korra është e madhe, por punëtorët janë pak. Është vërtet që punëtorët janë pak, por ama kjo nuk na dekurajon, kjo na nxit ne që të mendojmë që ka një shërbes për mua. Unë kam një punë në mbretërinë e Perëndis. Unë kam një shërbes ndaj besimtarve, por kam një mision në tokën e Perëndis, në arën e Zotit, e cila është gati për korrje. Pra unë duhet të shkoj plot gëzim, edhe të nderoj ata që mbollën me lot në kombi shqiptar, edhe unë të korr me gëzim mundin apo frutin e mundit tyre. Edhe unë duhet t'ju inkurajoj sot që të mendojmë që Perëndia po na nxit ne, që e korra është e madhe, por punëtorët janë pak. Prandaj lutuni Zotin të korrave, sa Jezusi, që të dërgoj punëtorët në të korrat e tij. Le detajin tek pjesa numër 2 e mesazhit sotëm. Praktikisht, si ta ndajmë lajmin e mirë të jetës tonë me personat e tjerë? Tek kjo pjesa e dytë do të mendojmë që t'ju tregosh të tjerëve
lajmin e mirë të jetës tonte. Gjithsesi për ne fakt Perëndia e ka një lajm të mirë përmes jetës tonë për ta ndarë me personat e tjerë. Kur ne u bëm besimtar, ti gjithashtu u bëre lajmtar i Perëndis. Pra u bëre i dërguar si misionar i Perëndis kudo që ka nevojë. Zoti miq don që ne të flasim për Perëndin. Pra Zoti don që ne të flas përmes nesh, përmes meje, përmes teje, kudo që ka njerëz që nuk e njohin Zotin. Por ne na duhet të jetojmë një jetë shembull, një jetë model me qëllim që të ketë pesh fjala që ne flasim, me qëllim që jeta jonë flas më shumë se sa goja jonë. Në fakt, unë e di që mund të ketë njerëz që po na ndjekin online apo qoftë edhe anëtar të kishës që mund të mendojnë që çfarë kam unë për t'i treguar tjerëve. Edhe o mund të thënë shpeshherë që unë nuk jam i aftë t'i tregoj tjerëve diçka ose unë nuk kam një histori kaq dramatike, mund të dikush sa kishte Pali, Pietri, Gjonia apo Jeremia, siç e përmendëm në fillim të mesazhit. Por ama ky është një mendim që vjen nga djalli dhe jo nga Zoti, për shkak se djalli don që ne qëndrojmë të heshtur dhe të mos e hapim gojën tonë për t'i fol lajmin e mirë çpëtimit, për t'i fol për të ndarë me të tjerë lajmin e mirë të jetës tonë që është mënyra se si Zoti na ka transformuar edhe na zbuloi një jetë me qëllim, një jetë më të lartë, një jetë më të lartë. Në fakt jeta jote, jeta ime, e secilit për ne që e njohim Zotin, është një minier thesari, besomni. Është një minier thesari të cilët nëse ne ndajmë me njerëzit e tjerë, ata do të bëhen të pasur frymërisht. Jam i bindur jo për shkakun ton, jo për shkak të historisë ton në thel, por për shkak të Ungjillit që ne kemi brenda nesh, për shkak të Jezusit që transformoi jetën ton. Më pëlqen Pali kur thotë që edhe pse i varfër, shumë veta ne i bëm pasur. Edhe pse të varfër, pra, ne i bëm shumë veta të pasur. Pse? Ata ndan ungjillin me njerëzit e tjerë. Biblia thotë që ata që besojnë në birin e Perëndis kanë dëshminë e Perëndis në ta, brenda tyre. Letë mendoj bashkë për një pyetje. Nga se përbëhet lajmi i mirë i jetës time. Edhe sot do të ndajmë bashkë katër elemente që përbëjnë lajmin e mirë të jetës time apo edhe i jetës tonë po ashtu. E para është që lajmi i mirë i jetës time përbëhet nga dëshmia ime. Nga dëshmia jote. Pra historia se si e njohëm Zotin, si Zotin edhe shpëtimtar dhe marrëdhënia jonë me Perëndin, pikërisht në këtë kohë që vazhdon akoma. Edhe së dyti, historia e jetës time, pra lajmi i mirë i jetës time përbëhet nga mësimet e tua, pra mësimet e mia apo mësimet nga jeta jonë. Mësimet që Perëndia na i ka zbuluar edhe na i ka mësuar në kohët tona më të vështira, të cilat mund t'i ndajmë një tjetrin si mësime që i kemi mësuar nga Perëndia. Lajmi i mirë jetës tënde edhe jetës time përbëhet nga pasione, nga ëndra, nga dëshira, edhe që mund t'i ndajmë me ata që nuk e njohin Zotin, pra nga gjërat të çmuara të jetës tonë që Perëndia i formoi në mënyrë të atill me qëllim që ti përdor për të, sepse janë prej ti. Pra, të gjitha këto gjëra përbëjnë jetën time. Edhe së fundmi, lajmi i mirë jetës time, dhe gjë që është më e rëndësishme, lajmi i mirë jetës time përbëhet nga lajmi i mirë, nga ungjilli që shpëton jetë njerëzish. Le të ndojmë bashkë për të parën. Pra, nga se përbëhet lajmi i mirë jetës time, lajmi i mirë jetës time përbëhet nga dëshmia ime. Lajmi i mirë jetës tonë përbëhet nga dëshmia jote. Kjo është pika e parë në këtë pikë të dytë. Edhe do të mendojmë fakt për lajmin e mirë të jetës tonë që është historia jonë se si e njohëm Zotin Jezus, pra mund të ndajmë dëshminë, pra në thelb dëshmia e saj, pra e jetës time, në thelb ka që ti tregoj të tjerëve për hetimet e mia frymërore, të ndaj me ta lidhjen time me Zotin. Për shembull, pra me pak fjalë ti jam dëshmitar. Në një sallë gjyqi, roli i dëshmitarit nuk është që të argumentojë mbi çështjen, të flasë pa fund, por ama nuk është as që të shty prokurorin apo gjykatësin që të marrë vendimin. Por ama dëshmitari thjesht çfarë bën ai? Thjesht raporton çfarë ka parë dhe çfarë ka dëgjuar. Raporton për atë që ndodhi rreth e qarkë tij. Edhe në fakt Jezusi kur thotë që ju do të bëni dëshmitarët e mi, e ka fjalën pikërisht për këtë. Të shpallim, të tregojmë një tjetrin çfarë Jezusi bëri për jetën tonë. Jezusi tha do të bëni dëshmitarët e mi, nuk tha
ju do të merrni fuqi për të bërë avokatët e mi. Është ndryshe ti je dëshmitar, ndryshe ti je avokat. Pra Zoti po na thret që ti jemi dëshmitarët e tij dhe jo avokatët e tij. Në fakt, secili prej nesh mund t'i tregojë njerëzve që na rrethojnë rreth historisë tonë. Edhe historia jote, historia ime është e veçantë dhe unike. Pse? Sepse askush më përpara nuk jetoi në mënyrë identike historinë tonë. Askush historia jote është unike, historia jote është unike. Prandaj, nëse ne nuk e ndajmë me të tjerët sot, ajo mund të mbas për gjithmonë. Nëse unë nuk flas për historinë e jetës time sot që jam gjallë, pas me ajo mund të mbas për gjithmonë. Pse? Nuk përsëritet më historia. Mund të ngjasoj me historinë e dikujt tjetër, por nuk është identike. Në fakt, le të mendojmë bashkë që si ta ndaj dëshminë time në këtë pikë parë. Le të mendojmë bashkë për Veprat e Apostullëve 26 dhe mund ta lexoni në shtëpi për shkak kohës, nuk mundemi që ta lexojmë sot. Aty na jepet një ilustrim i bukur edhe një mënyrë e mirë për të kuptuar se si ta ndaj dëshminë si apostulli Paul, duke ndarë në tre pika. E para, ndaj dëshminë tënde duke folur për jetën tënde përpara besimit. Pra, jeta para kthimit në besim tek Veprat e Apostullëve 26, vargu 4 deri në vargu 11. Këtu mund të flasim se si ishte jeta jote përpara se të njeh Zotin Jezus. Së dyti, tek Veprat e Apostullëve 26, vargu 12 deri në vargu 18, përmend kthimin në besim. Pra, si ishte para besimit, edhe dyta është kthimin në besim. Mund ta ndash me persona të tjerë. Pra si e kuptova që kisha nevojë për Jezusin edhe si ja përkushtova jetën time Jezusit. Edhe së treti është jeta pas kthimit në besim. Tek Veprat e Apostullëve 26:19 deri në vargun 23. Pra si po jetoj tani? Çfarë ka sjell Jezusi në jetën time? Çfarë ka ndryshuar dhe edhe në çfarë pra çfarë stili jete? Duke jam duke jetuar si fryt i marrëdhënies time me Perëndin. Le shkojmë bashkë tek elementi dytë në këtë pikë dytë që e përbën lajmin e mirë të jetës tonë. Lajmi i mirë jetës tonë dhe jetës time përfshin mësimet e jetës tonë. Pra që ti jetosh me Perëndin nuk është që thjesht shpëtohesh prej Zotit, por ama gjatë gjithë jetës je duke mësuar nga mësuesi më i mirë. Dhe ke eksperienca të reja vazhdimisht, sidomos në kohët e vështira. Gjë që mund t'i ndash shumë mirë, si qëndroni fort në kohët vështira, mund t'a ndash me njerëzit e tjerë rreth e qark teje. Edhe kjo mund t'jetë si nxitje për ta, se si ti mëson nga Perëndia edhe në kohët e tua më të vështira. Davidi thotë tek psalmi 119, vargu 33, i thot, Perëndi, më jep mësime për të jetuar në mënyrë që unë të qëndroj në rrugën e duhur. Jep mësime, më mëso, edhe në Bibër thuhet që Perëndia është mësuesi më i mirë. Në fakt, që ta nxisim më mirë mendjen tonë që të kujtoj çfarë kemi përjetuar me Perëndin apo çfarë kemi mësuar nga Perëndia, le të bëjmë bashkë disa pyetje duke parë edhe vargjet aty poshtë që mund të kuptojmë që janë nga fjala e Zotit. Në fakt, le të mendojmë bashkë për pyetjen çfarë më ka mësuar Zoti nga dështimi. Unë jam i bindur që secili prej nesh ka dështuar në disa gjëra në jetë. Edhe unë duat të mendojmë bashkë që edhe tek psalmisti David kishte momente që ai dështoi, edhe tek psalmi 51 kur ai thot Zot krijoi tek unë një zemër të pastër, pra kishte dështuar. Edhe ishte rrëzuar. Por ama ai shkroi këtë psalm për të kujtuar se çfarë më ka mësuar Zoti nga dështimi. Le të ndajmë bashkë për një pyetje dytë, çfarë më ka mësuar Zoti nga mungesa e parasë, kur kam qenë krizë financiare. Pra ne mund ta ndajmë këtë me personat që janë duke u përballur me mungesë parash. Edhe ata mund të marrin nxitje për të besuar Zotit. Së treti, mund ngrejmë një pyetje tjetër, çfarë më ka mësuar Zoti nga dhimbja, trishtimi apo nga rrethanat që gati më çuan në depresion? Çfarë më ka mësuar Zoti nga koha e pritjes? Pra çfarë më ka mësuar Zoti në kohën që kam qenë duke pritur për diçka të caktuar? Çfarë më ka mësuar Zoti nga koha kur kalova një smundje, mund të thotë dikush tjetër. Pra këto janë pyetje që na ndihmojnë të lidhemi më lehtë me personat që janë në rrethana të ndryshme dhe duke njohur rrethanat aty që nuk e njohin Zotin, ne mund të lidhemi me ta. Çfarë më ka mësuar Zoti, mund të thotë dikush tjetër, nga zhgënjimi dhe mund të marrim si shembull Zanafillën 50 vargu 20 që mund ta lexoni në shtëpi. Le të mendojmë bashkë miq për
për një pikë tjetër që janë pasionet, pra një element tjetër që janë pasionet, dëshirat tona, apo ëndrat tona që mund t'i ndajmë me personat e tjerë. Të gjithë, edhe ata që nuk e njohin Zotin si Zotin shpëtimtar, kanë pasione, kanë ëndra, kanë dëshira për jetën e tyre. Por ama, dëshirat tona janë ndryshe. Përpara ishin si dëshirat e tyre, si pasionet e tyre, si ëndrat e tyre, por ama ku njohim Zotin, ato morën një formë tjetër. Ne nuk i kemi më për vete për të arritur gjëra që prishen, po ama i kemi patjetër për Perëndin, i cili na bekon jetën tonë dhe duam të arrim gjëra me vlerë të përjetshme. Në fakt, gjëra që kanë ndikim kudo që na rrethojnë. Ku mendoj për pasionet, ëndrat e mia dhe dëshirat, shpesh më vjen mendje muzika. Pra fakti që mund të luajnë bateri. Mund të më vi mendje piktura, fakti që nëse kam një pamje në mendjen time, përpiqem që ta pikturoj në formë elektronike në kompjuter apo duke marrë një lapse dhe një cop letër. Pra thjesht më vin mendje aftësitë natyrore apo aftësitë frymërore që mund t'na ketë dhënë Zoti gjithsesi për ne. Arsye pse po i marr si shembull është që të gjithë njerëzit janë të zhytur në pasionet e tyre, në dëshirat e ëndrat e tyre. Por ama, ne duhet t'i mësojmë atyre që me njohjen e Zotit ton, ne po i përdorim talentet, aftësitë tona, pasionet tona për diçka që ka më shumë vlerë se sa thjesht bëjmë para, edhe të jemi egoist duke i mbajtur për vete. Por më shumë se kaq, si duke i përdorur për të ndikuar jetë njerëzish. Pra kjo të bën që pas nesh dëshmia jonë të jetë e gjallë për shkak se njerëzit do kujtojnë një jetë që është jetuar me qëllim dhe ka lënë gjurmë në qytet edhe kudo që ka jetuar ai apo ajo besimtar. Le të mendojmë bashkë për pikën e fundit që lajmi i mirë i jetës tonë është i përbërë nga ungjilli. Kjo është tamam si bifteku në një pjatë madhe me garnitur. Apo jo, ka disa, domethënë që përpiqen ta ndajnë ungjillin direkt duke i dhënë njerëzve biftekun, direkt duke dalë që Jezusi shpëton, që kjo është shumë mirë. Po ka tjerë që janë më të aftë në një farë mënyrë për të lidhë me botën jashtë. Edhe është tamam se kur i ofrojnë botës një pjatë, pra me mish që është bifteku që është pjesa kryesore, po ama i shtojnë dhe garniturë. I shtojnë sallatë, i shtojnë patate, i shtojnë ketçap, mustardë dhe gjithë gjërat e tjera. Pra, kjo e bën më të lehtë për njerëzit që nuk e njohin Zotin, që të vinë në njohjen e Jezus Krishtit. Prandaj, kjo është një pikë kyçe në ndarjen e lajmit të mirë të jetës tonë. Tek Gjoni 3:16, aty thuhet, në fakt që Perëndia deshi aq shumë botën sa dha birin e tij vetëm lindur që kushdo që beson në të, në birin, ka jetë përjetshme. Perëndia nuk erdhi që ta dënoj botën, thot Biblia, por që ta shpëtoj, që bota shpëtohet përmes ti, pra përmes birit. Në fakt, çdo njeri ka rëndësi për Perëndin, besoni, dhe edhe ata që nuk e njohin Zotin. Sa herë që ndihesh i plogësht edhe i paaft për misionin që Perëndia të ka besuar, kujto, ndalo një moment, kujto çfarë bëri Jezusi për ty në kryq. Kujto që dhe ne ishim jo besimtarë përpara. Erdhën njerëz që na ndanë lajmin e mirë të jetës tyre që është ungjilli i Jezus Krishtit, edhe kjo na troqi ne që duke besuar që Zoti që ndryshoi këtë person, mund ta ndryshojë dhe jetën time, edhe mund ta shpëtoj jetën time nga mëkati që sjell vdekjen. Dëshira e Perëndisë është që gjithë njerëzit të vinë në njohjen e Zotit. Në fakt, Zoti ka një zemër për jo besimtarët, edhe ka dashuri për ta. Edhe ne duhet kemi një zemër për jo besimtarë dhe duhet kemi patjetër dashuri për ta. Për shkak se ne duhet imitojmë Zotin që ne i kemi dorëzuar shpirtin. Miq, përpara se të lutemi bashk, lejoni që të lexojmë bashk nga Kolosianët 4:5, nga një përkthim i Biblës që thot kështu. Mos i humb mundësitë që të ka dhënë Zoti për të lidhur me njerëzit. Vargu në fakt edhe thot kështu. Bëj sa të kesh mundësi që të tregosh njerëzve lajmin e mirë. Ji mençur në të gjithë lidhjet e tua me ta. Kjo është në fakt një përkthim i Kolosianëve 4:5. Përpara se të lutemi, le të mendojmë bashkë për tre marrëdhënie që Perëndia na ka nxitur që të flasim në këto javë që kanë kaluar në fakt. Kemi folur për marrëdhënien tonë me Perëndin, duaj Zot me gjithë zemër, shpirt dhe mendje, që është jetike për secilin prej nesh. Kemi folur për marrëdhënien tonë me njerëzit e besimit, duaj të afrohemi si vetveten, që është shërbesa jonë ndaj njëri tjetrit. Kemi folur për marrëdhënien tonë me njerëzit jashtë besimit, që është misioni i secilit prej nesh. Unë lutem që këto tre marrëdhënie do të kapin jetën tonë vazhdimisht gjatë gjithë jetës këtu në tokë, me qëllim që të jetojmë jetë me ndikim kudo që Zoti na thret.
Për çdo gjë ju lutem më shkruani, jam gati të flasim dhe për dhe për shembuj tjerë, mënyra se si Jezusi ndau lajmin e mirë tek Gjoni 4 edhe plot shembuj tjerë që mund t'i mençojmë Bibël. Kjo është një nga mënyrat, por ka shumë mënyra tjera se si të lidhemi me njerëz që nuk e njohin Zotin. Tani që po më kujtohet është një nga mënyrat e tjera është kur Filipi ungjëlltari takoi eunukun që ishte mbi karrocë dhe edhe ndau Krishtin. Po ka shumë mënyra tjera. Kështu, lutemi bash, pastaj vazhdojmë pjesën tjetër të kësaj dite. Zotin të falenderojmë ty që në kohë vështira Zot ti ke vendosur një lajm shpresë brenda nesh. Faleminderit për ndihmën që bota ka nevojë për këtë lajm shpresë. Zot, ne kemi nevojë t'ja kujtojmë vetes tonë lajmin e mirë të shpëtimit, Zot, edhe të kujtojmë ditët tona të para kur të njohëm ty. Yeah.
rrugë Për prekulli, sot me stik në prendim Kujqone resina, im sot Sepse kyje ti Hapë rrugë Për prekulli, sot me stik në prendim Kujqone resina, im sot Sepse kyje ti Shëron zemrën tonë Ti e Zoti që vepron në ne Halleluja, Zot Jezus Gat kam
si ma dështi, ja pim lambre ti ton. Malet për ullën dhe dete të shtoj, kur të shojnë emrin tën. Unë me gësim para te e këndon, gjithmon do tua sot. Zot asgjë, Zot s'krahasoj me premtimin, Zot, që ti ke bërë, Zot. Zot, ti ke premtuar, Zot, që do t'hapësh rrugë aty ku nuk ka rrugë, Zot. Ti je Zoti që ke gjithçka në kontrol, Zot. Ti je Zoti shpëtimtar. Halleluja, Zot Jezus. Besoj që edhe sot keni marrë zemrën dhe jeni inkurajuar nga fjala e Zotit. Në të njëjtën mënyrë, nëse doni që edhe personat e tjerë të mund të inkurajohen, mund t'ja dërgoni shërbesën. Për ta gjetur shërbesën, mund të shikoni në faqen me emrin e kishës në Facebook, në YouTube dhe në Instagram, me emrin pra Qytra Kristiane e Durrësit. Mund t'i bëni like, mund t'ja dërgoni njëri tjetrit, sidomos në këto kohë, siç e tham edhe në fillim. Po ashtu për fëmijën, në orën 6:30 do të jetë shërbesa e tyre, po ashtu online, ku ata do të mësojnë, do të kenë punëdorë dhe gjëra të tjera argëtuese. Të gjithë prindrit, inkurajojeni fëmijët që mund të qëndrojnë online ato orar. Në pafshim që jemi përsëri javën tjetër, edhe Zoti ju bekoft. Paqet javë të bekuar.